Kur jam hi në dhomë, i kom pa të pështetë në armët aty, ose jam një për ty. Selim Ademi, ndër të parët që iu bashkua radhëve të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, emri i tij mbetet i lidhur me sakrificën dhe shpirtin e pathyeshëm të qëndresës për liri. Ne kemi pas luftimet ma tash në këtu në pikë të Shqiponjës, në 7 në mëngjes kanë fillu granatimet, deri nga 2 ora mas dite, kem pas granatime. Naiti jo tregu shumë i fortë që me pas bo me do në sekret për Naitit, kishin bo shumë sa në fund, për keq fjala është. Ka ndodhë që në 3 ditë s'kem pas ushqim, kem shku me qitë minë në atë matë natën, ku na shku në vemë aty, e kem gjetë një minë qitë në aty. Pja ndrojmë vemën se si shka shkel tankun tonë, bash si kja. Edhe e kem qitë ku duhet aty, edhe nesër më mëngjes, isha ja ka ra. Pak në liri nuk jem ka shkujmë për fijet pak. Ata që kanë dhonë gjak për këtë vend, duhet mi respektu, duhet mos mi harru, se bojmë gabim të madh nëse i shkelim, se historia nuk shkruhet pa dëshmorë.